kemi shtruar domosdoshmërinë e angazhimit në një proces zgjedhor të gjithë forcave politike me qëllim që zgjedhjet e ardhshme të shënojnë edhe ato akoma një hap më përpara për sa I takon standardeve të zgjedhjeve të tjera dhe të ndeshme në Shqipëri. Unë kam vlerësuar në të veçantë rolin që ka luajtur OSB Odiri për përgatitjen dhe monitorimin e zgjedhjeve në Shqipëri, edhe për zgjedhjet e kaluara të 2009-s. OSB Odiri ka dhënë vlerësimin e lartë për përgatitjen e tyre pavarësisht nga kontestimet që janë bërë nga forca të caktuara politike. Ajo që është e rëndësishme është që tashmë OSB Odiri ka lënë disa rekomandime për të parë, për të zbatuar nga ana e të gjithë institucioneve të administrimit të zgjedhjeve dhe veçanërisht janë rekomandime të cilët për të cilat duhet të angazhohen të gjitha forcat politike për të realizuar në legjislacion. Kush është problemi më I madh që ne sot kemi? Shqetësim që e përcollë dhe OSB Odiri. Është angazhimi politik I opozitës për të marrë pjesë në përgatitjen e të gjitha tyre amendimeve që tashmë janë të qarta.